vim, ndërkohë ne do të kalojmë tek konferenca e kombëtares ku sot ka folur Arber Hoxha. Se kemi edhe gazetar në sallë pranishëm, por kemi edhe gazetar që ndjekin online, do të fillojmë me një herë me pyetje nga salla, ju lutem nga një pyetje, pastaj mund bëjmë një xhiro, pastaj nëse do ketë pyetje të tjera vazhdojmë sërish. Atëherë Alban Xhihani. Alban Xhihani, Televizioni Klan, përshëndetje Arber. Përshëndetje. Ke i aktivizuar shumë pak në këto dy ndeshje përballë Italisë dhe Kroacisë. Vjen Spanja dhe ndoshta për kualitetin që Spanja ka, ju mund ishit shumë i nevojshëm. Mendoj që trajneri mund të ketë një sy nga ju për të provuar të paktën ato ndryshime që do të bëjë ndoshta në formacion për të patur nga minuta e parë. Aqsa ka minuta, kemë mënu me dhënë maksimumin për kombëtarin. Pikë së parë jam i lumtur që jam pjesë e kombëtarës dhe që jam këtu në Euro. Besoj që ndeshën e parë nuk kemë bo mirë sa kemë bo në ndeshën e dytë. Me Kroacinë u qasëm ndryshën në ndeshje, shënuam gol, pastaj morëm dy gola, po nuk u dorëzuam, shënuam edhe gol në dytë. Tash që dhe më thonë kemi arru ndeshën me Kroacinë, jemi fokusuar për ndeshën me Spanjën. Besoj që do arrim fitore. Lendi të fajrë edhe në zonën Klan. Arber, e para më thuaj pak për këtë tifos, ndër klubet me këtë tifos. Në Real Madridin. Një di që ke një dashuri për futbolin spanjol, si ndjesh që me të ndeshje, me shpresit e të marrë minuta, do kesh përball lojtar nga ai vend që ti ke admiruar gjithmonë. Po krejt e dim që Spanja ka një grup të jashtëzakonshëm, pra edhe po ndjen ndeshje me qunat, ata bën një ndeshje të shkëlqyeshëm dhe tash neve na mbetet me përgatitje ndeshën për këto ditë që na kanë bërë, edhe mu qas në mënyrën më të mirë të mundshme kur të futem ndeshje dhe shpresojmë që të arrijmë një kualifikim, pra. Dhe asgjë tjetër përpos fitores na vin për një kualifikim tutje. Arber, përshëndetje. Ernest Koçi nga Report Televizion. Spanja duket kundërshtari më i vështirë ndoshta në letër dhe si po përgatitet kjo ndeshje, sa gjasa kemi që ndoshta edhe të kualifikohemi pasi vetë fitoria bën punë. Po të e marë parësyshe ndeshën e fundit, luajtëm një ndeshë mjaftë mirë, pra kishim raste mbas golit e parë që shënuam, kishim raste që shënuam golin e dytë dhe tretë, pastaj pësuam, i morëm dy gola, po që si që thashë edhe ma jarë, se që ka nuk u dorëzuam dhe shënuam golin e dytë, besoj që do futëm ndeshë për të fituar, sepse vetëm ai rezultat neve na qënë tutje. Gjerda? Gjerda Sako nga RTSH dhe RTSH Sport. Sa po u fute në ndeshën e Kroacisë patë një impakt me një hershëm, duke i sigurisht e prekohësh pjesë e ekipit. Qëfar emocione shprijetove në ato minuta? Po të e morë parasysh edhe të fazët që ishin në stadion, se cilë lojtarë nga ne kështë një motiv shtesë, pra kur u futa ndeshë, u futa për t'i ndimu skuadrës, edhe shpesoj që i kom ndimu, dhe më thonë arritim të shënonim golin e dytë, pas taj këshëm edhe një rast tjetër të shënonim edhe golin e tretë, po se shënum, kjo është futbolin. Arber, Krisi Sadlari, Panorama Sport. Në pjesën e dytë me Kroacinë, me ato pak minuta që luajtët dhe atë shumë shkëndija pozitive, a të ka ngacmuar ata shokët e Dinamo Zagrebit, duke qenë se ishte edhe një nga iniciatorët për atë barazim të kombëtarës tonë? Po, normal se i kam aty dy shokë, pra si Batorina, po ashtu edhe Petković, fola me ta pas ndeshjes, edhe në moruan, do më thonë edhe për paraqitjen time të mirë që e kisha, kaq. Hi, Albert. I'm Alberto Rubio from Marca, from Spain. I can understand Albanian. I don't know if you have said that your favorite team in Spain is Real Madrid or your favorite team in general is Real Madrid. My favorite team is in general, I speak, it's Real Madrid. Okay. Yeah. My question is, I don't know if you have can follow all the matches of the Euro, but in Spain everybody is talking about Spain is playing really well, that is the team that is playing the best football. I don't know if you have the same feeling that you are going to face the best team in the Euro. Yeah, when you watch, for example, first two games from Spain, I think they play excellent game against Croatia and also against Italy yesterday, and I think they are one of the best team in our group. So we need to work good in this 3-4 days and to prepare for game against them. Pra pyetja ishte çfarë mendon për Spanjën, për paraqitjen që ka bërë, dhe përgjigjja ishte që Spanja është një nga ekipet më të mira të Europianit, ka bërë shumë mirë në dy ndeshjet e para, ndërkohë që ne do të përgatitemi sa më mirë për këtë sfidë kaq të rëndësishme.
Hello. Hello. Andres Spina from Sports Daily Ask. I can remember February, and you were one of the players who eliminated Betis in Conference League, and I remember perfectly that you give the pass for the goal of Dinamo Zagreb in Zagreb. Maybe you expect to win another Spanish team. Yeah, it was very good game, very good feeling for me, because we play very good in this game against Betis and we beat them. So I think we was better, and for this we qualified for next round. Pra pyetja është për paraqitjen që ka bërë arbitri me klubin me Dinamo Zagrebit në ndeshjen ndaj Betis, po ka qenë një ndeshje shumë e bukur, ka dhënë asist për gol. Edhe patjetër e mbajnë më shumë mirë si ndeshje, ndeshje shumë e bukur dhe ishte diçka fantastike. Hi. This is Adri Alves from Cadena Ser Radio in Spain. Who is the best player of Spain for you? Who is the player you probably fear the most or you like the most from Spain? I think a lot of players are their top, but I think one of the best is Rodri, and also this William left winger. Po pyetja kush është lojtari më i fortë i Spanjës sipas arbitrit, dhe përgjigjja është Rodri, por edhe Williams. Williams. Po. Pyetje tjetër nga salla, atëherë Rino Bregas nga Supersport. Përshëndetje Arbër. Përshëndetje. A e priti një impakt të tillë në kombëtare me ndryshimin e ritmit lojës, minutat që e futur, me impaktin brenda skuadrës dhe nga tifozët komentet pozitive, dhe a je gati për një vend titullari ndaj Spanjës? Po, kjo është një motiv shtesë për mua të vazhdu, po sa i përket 11 shtesë parë, pra aty vendos trajneri, sa do minuta që do i marr, do japi maksimumin tim. Okay. Arbër, jemi duke folur për Spanjën që na duhet fitoria dhe duket e lehtë për ta thënë, por e vështirë për ta bërë, sepse bëri Italinë duket një skuadër e vogël. A e keni menduar konkretisht çfarë duhet bëjmë ndaj Spanjës? Për mos i përmendur cilësitë, rikuperimin e topit, zotërimin në tira, çfarë duhet bëjmë ne si Shqipëri ndaj Spanjës për të marrë një rezultat pozitiv? Po normal duhet të mëqasë në njërë, duhet mëqasë 100% ndeshje dhe me maksimumin, pra Spanjën e dim gjithë që është një ekip që ka qef me lujt me topin, ka qef posedim topit, dhe duhet me kont kujdeshëm që me prit me lujt me kundërshësull, me edhe me shfrytëzuar rastet më të pakta që na dalin ndeshje. Okej, okay, kemi pyetje nga Sabra. Një të fundit, nëse është e mundur, kemi luajtur dy ndeshje në Europian që janë eksperiencë rëndësishme. Çfarë mësimi kemi marrë nga këto dy ndeshje të para në këtë Europian në funksion të ndeshjes së tretë, nëse ka një? Po besoj që prej lojës në lojë kemi marrë veten mirë me mirë, pra në besoj që ndeshja me Kroacinë më ka një fytyrë tjetër nga ajo me Italinë, kemi sulmuar më shumë, kemi krijuar më shumë dhe besoj që kemi luajtur më mirë se ndeshjen e parë. Shpresojmë që ndeshjen e tretë me luajtë edhe më mirë. Okej, okay, faleminderit Rino, Kristo. Arbër, në aspektin personal, mos harojmë që ju jeni prej miqësorëve të Marsit në ekipin kombëtar. Mendoje një rritje kaq të madhe në një periudhë kaq të shkurtër? Po, tu e marë parasysh që në janar kom bo transfer të Dinamo, kom po progres të vetja ime, do më thonë dita ditës kom po së rritje, edhe i kom marë të sporin Mars, për mu kom një ndje një arzakonçme, tash në Europian do më thonë është qërshi jam bitor. Ok, pyte tjetër nga sala, i Glendi? Arbër, jetë të Dinamo Zagrebit, performansat kanë qenë pozitive, naturisht do të ambientohesh edhe me një klub kaq të madh, kaq serioz, ke shnuar një gol që pothuajse po e quajmë i dha titullin Dinamos kundër Rijekës, ishte gol me peshë trënd. Dinamo është klub i madh, mund të luajë në Champions League, por ëndra është për të shkuar edhe pak për te tek 5 ligat kryesore europiane, ndoshta do Spanjën, ndoshta Italinë. Unë e di që do Spanjën, por e ke këtë ëndër që të bësh edhe një hap të rëndësishëm. Dinamo është klub i madh, po hapi rëndësishëm, po flasim për të shkuar diku edhe më shumë. E thonë drejtën, gjatë kësaj periudhe nuk është që kam menu shumë këtë pjesë, sepse kam vetëm 6 muaj që jam atje dhe jam i fokusuar aty. Tash kemi domethënë ndeshje play-off Champions League, domethënë që vetëm në ndeshje na qen Champions, pra kemi të siguruar Europa League-n. Domethënë momentalisht jam i fokusuar këtë klubi ku jam, në kontore edhe vetëm me vazhdu kështu. Fal, shpresoj zot. Pyetje tjera? Nuk ka. Jo, megjithëse e tha kjo pyetja ime e parë që do fitojmë kundër Spanjës, sa fitojmë kundër Spanjës? Edhe si deri Itali Kroaci. Pas. Nuk.
guxon njerëz, ne këtë gjithë po guxojmë me shpirt. Po vetëm tre pikët, nuk s'domethën rezultati aftë në jetë apo në Italinë apo Kroacinë. Në krau ti ku preferon Italinë apo Kroacinë? Kroacinë. Kroacinë preferoj për Italisë. Mirë, atëherë, kjo ishte pyetja e fundit. Faleminderit shumë për prezencën dhe ju shënoj.